Mbledhja e Komitetit Shtetëror për ndërtimin e Parlamentit të ri është kthyer në një përplasje konceptesh, jo për ndërtimin e Parlamentit, por për prishjen e piramidës. Ashtu si që pritej, pjesmarja në mbledhje numrit 1 të kryeqytetit dhe opozitës Edi Rama, ka sjell edhe debat të ashpër me kryeministrin dhe kryetarin e kuvendit në lidhje me prishjen e asaj që kreu ekzekutivit e cilësoj si simbol të komunizmit dhe së keqes. U gjykua që të ndërtohen kompleksi i ri parlamentar. Dhe me këtë ndërtim, unë ju garantoj ju se kjo qeveri nuk shpenzon as 100 darkë më tepër, as dhe 100 darkë më tepër, se sa po të ndërtonte atë kuben, mbi këtë godin, adhoj, kubin, paralelopipedin. Por si pas Edi Ramës, shkatrimi i godinës do të ishte e ngjashme me prishjen, siç tha ai, talibaneske që Enver Hoxha i bëri kishave dhe xhamive. Talibanizëm është të merresh me godinat për hir të funksionit që godinat kanë pasur dikur. E di shumë për godinat se dikur pas kanë pasur një funksion që nuk ka përkuar dhe nuk përkon me vlerat dhe parimet universale të kohës që jetojnë. Enver Hoxha ishte taliban dhe të sillesh si që sot Enver Hoxha me ato godina ku shikonte fytyrën e armikut, është jeshtë taliban. Kjo është kulturore, kjo nuk ka të dush personal. Do të jetë një konkurs ndërkombëtar që do të vendosë në fund për zgjidhjen që do t'i jepet godinës ekzistuese, por gjithsesi vullneti i majorancës për ta prishur atë është shprehur më i fortë se kurrë.